Sot është e shtunë, java e dytë e Pashkëve. Momenti I shenjt, lutja e përditshme. O Zot, më ndihmo që të hyj e të vendosem plotësisht në praninë tënde. Më përshko me dashurinë tënde. Zemra ime le të bashkohet me tënden. Do të provoj që se paku shkurt I haroj të gjitha brengat dhe problemet që ndoshta më mundojnë në këtë moment. Të gjitha brengat e mia I vendosi në duart e Zotit. Se paku disa minuta deri sa të zgjat kjo lutje. Jetoj në një rrjet të gërshetuar me shumë marrëdhënia, lidhja, raporte me natyrën, me njerëz, me hyjen. I vërej këto raporte dhe falenderoj për jetën që rrjet në për to. Disa prej këtyre marrëdhënieve janë shtrembëruar, disa janë ftohur, disa janë ndërprerë. Ndoshta për këtë arsye ndjehem e hidhuruar, e zemruar, e zhgënjur. Kërkoj hirën e pranimit dhe faljes. Na dëfton vetën e vetë me anë të shkrimeve të shejta. Lexoje, dëgjoje tekstin nga ungjilli I sotëm dhe lejoj vëmendjes sate të pushojë në disa pjesë të ti. Ungjilli I shenjt si pas Gjonit, kapitulli 6, rreshtat 16 deri 21. Kur u bën natë, nxënësit e tij zbritën në det. Hynë në lundër e u nisën për në anën tjetër të detit, për në Kafarnaun. Ishte erur e Jezusi ende nuk ishte ardhur tek ata. Deti u trazua nga era fort që frynte. Pasi rëmuan rreth 25 apo 30 stadia, pa Jezusin duke ecur për mbi det, e po I afroi lundrës. I kapi frika. Ai u tha, unë jam, mos druani. Deshën ta marri në lundër, dhe ja, lundra për njëherë preku tokën, në atë vend ku ishin drejtuar. Thank you.
edhe pse tërhiqej nga dishepujt dhe shpesh qëndronte i vetëm. Jezusi nuk i braktisi ata në turbullirat e vështirësitë të tyre. Ai ishte më afër tyre se sa mund ta imagjinonin. Ndoshta ka ndonjë stuhi ose çrregullim në jetën time që më bën të mendoj se Jezusi nuk është i pranishëm. Është më afër se sa më duket. Gjërat nuk shkuan mirë për nxënësit teksa po luftonin me erën e fortë të liçenit. Dukja papritur Jezusit nuk ndihmoi. Ata u friksuan edhe më shumë. Tani, në një moment heshtjeje, lutën për hirin e shejt që ta vizitoi përsëri këtë heshtje kur gjërat bëhen të ngatruara, kur ndjej veten të turbulluar, që të mos harroj se atëherë Jezusi dëshiron të jetë i pranishëm në jetën time. Nxënësit udhdojnë pa Jezusin, por pa të do të kishin humbur. Me atë për një herë, arrin në atë vend ku ishin drejtuar. Çfarë mund të mësoj nga të qëndrosh pranë Jezusit? A marr për çdo ditë në barkën time? Dëgjoj edhe njëherë pjesën e ungjillit dhe lejoj të gjej jehon brenda meje. Ungjilli i shejt sipas Gjonit, kapitulli 6, rreshtat 16 deri 21. Kur u bë natë, nxënësit e tij zbritën në det. Hynë në lundër e u nisën për në anën tjetër të detit, për në Kafarnaun. Ishte erur e Jezusi ende nuk ishte ardhur tek ata. Deti u trazua nga era fort që fryente. Pasi rëmuan rreth 25 apo 30 stadia, pa Jezusin duke ecur për mbi det, e po i afroi lundrës. I kapi frika. Ai u tha: "Un jam. Mos druani." Deshën ta marrin në lundër dhe ja. Lundra për një herë preku tokën në atë vend ku ishin drejtuar. Thank you.
qenjet njerëzore nuk mund të kontrollojnë stuhit dhe valet. Këtu e kanë parë dëftimin e fuqisë misterioze të Jezusit. Ai është me të vërtet njeri, por edhe Zot. Fuqinë e vetë e përdor për të mirën tonë. Në momentet përmbyllëse të këtij meditimi, kërkoj Zotit ndonjëherë që ke nevojë. Faleminderit o Zot për këto pak momente që i kalova vetëm me ty. Liçeni Galiles, ditë të ketë ndryshime të papritura. Nga uji i qetë deri në val të rrezikshme. Jezusi e përdor këtë ngjarje për t'ju dëshmuar dishepujve të friksuar, për t'i besuar më shumë atij. Prania dhe fjalët e tij përsëri qetësojnë valët për ta. O Zot, ania jetës ime është zhytur shpesh në dëshpërim për shkak të ngjarjeve të errta në kishë dhe në botë. Besimi im atëherë ndodhet në provim dhe ndjej mungesën tënde. Jep më hirin për të qëndruar me ty në besim. Të ynë që e në qjellë, u shenë trofë të emryt, ardë mbretria jote u bëft vullnesa jote. Si në qjellë ashtu në tokë, bukën tonë të përditshme na jep sot, na e falë fajet tona, si i falim ne fajtore tanë, e mos në lërë të bijem në tundim, por në lërë nga i keqi. Amen. Lavdëjatit e birit e shpirtit shejt, si ka qenë në fillim, ashtu tashë për gjithmonë e jetës. Amen.